Dhe për të folur për situatën në lindjen e mesme dhe jo vetëm, jemi në studio me eksperten për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes me zonjën Eugjina Sotiri Gjoni. Përshëndetje, mirëseerdhë zonja Gjoni. Faleminderit. Faleminderit që jeni me ne. Zonja Gjoni, do doja që ta nisja nga një vështrim i përgjithshëm mbi çfarë po ndodh në lindjen e mesme. Nisi gjithçka ose më saktë rinisi në 7 tetorin e vitit të kaluar, u bë një vit dhe Izraeli është përballë 7 kampeve dhe 7 fronteve me të cilat po lufton. Si e keni parë gjithë situatën atje? Në fakt, ajo që ka po shohim sot, në fakt, është një rezultat dhe prodhimi ngjarjeve historike, do të thoja unë. Dhe në një koment të përgjithshëm, apo në një analizë të përgjithshme, në gjykimin tim, ajo që po ndodh tashmë, është rivendosja një rendi të ri botror, ku unipolariteti dhe ku hegemonia amerikane nuk është më. Jemi përballë një loje të fuqive të mëdha, ku por i dimensionohen balancat e fuqisë, ku le të jemi pak pragmatik, do thoja unë, duke nisur kështu, në fakt është ndarja e të gjithë tregjeve botërore, e aksesit, e parasë, dhe të gjitha influencave, qofshin këto ekonomike, politike dhe ushtarake. Dhe ajo që ka ndodhë në lindjen e mesme, pikërisht në këtë rajon kaq konfliktual gjithkohës, është ajo përplasja e fuqive të mëdha, SBA, Rusi dhe Kin nga ana tjetër, nëpërmjet proksive apo vendeve të tyre klientelistet. Po, a dihet se ka do anoj kjo, le të themi, përplasje për vendosjen e një rendi të ri botëror? Në fakt, ditët ose muajt e fundit është bërë akoma dhe më e qartë fakti që tashmë jemi në një periudhë multipolariteti, ku fuqit të mëdha që të cilat kanë dalë në botë dhe jo vetëm në këtë rajon, janë Kina, Rusia, ka dimension po të njëjtë edhe për ndarjen e balancave nga Arabia Saudite, por edhe nga vendet të tjera të cilat përpiqen të kenë një rol të rëndësishëm dhe një peshë të rëndësishëm. Dhe jemi në atë që quhet në një botë multipolare, ku fuqit nuk janë disa dhe jo vetëm një. Po ndërkohë, a është e guximshme të bëjmë parashikime dhe prognoza, zonja Gjoni, për të kuptuar se çfarë do të ndodhë në vazhdim nëse do të kemi një ndryshim të këtij rendi që synohet edhe ndoshta kush mund të tregojë muskujt më të fortë për t'ia dalë? Parashikimi është pak i vështirë për të bërë dhe unë do doja t'i rria larg kësaj gjëje, por ajo që unë mund të them është pikërisht jemi në fund të një periudhe disa shekullore, ku ligjet e drejta ndërkombëtare duhet ripar, nuk është duke u zbatuar më, ku fuqia e kombeve të bashkuar apo aq nuk është duke u respektuar më dhe kundarja dhe balancat në këshillin e sigurimit tashmë nuk janë më një pasqyrim i këtij realiteti të ri. Duhet përmendur që Rusia dhe SBA-ja si dy aktorë që deri dikur më parë kishin incentiva për të vendosur një balancë dhe për të respektuar të drejtën ndërkombëtare, tashmë ky realitet është larg. Dhe edhe në seancën apo në mbledhjen e fundit të kombeve të bashkuara, u panë shumë shtete, jo vetëm nga rajoni lindjes mesme, por dhe nga Afrika, që kanë po ngrenë zërin dhe po kërkojnë një ridimensionim të gjithë të drejtës ndërkombëtare, pasi ndëshkueshmëria nuk është më rasti. Dhe unë do ta kaloja pak edhe në qenien njerëzore. Natyra njerëzore ka në bazë të saj konfliktin dhe po aq edhe marrëdhënie ndërkombëtare, status quo-ja, do të thoja unë, është status quo-ja e një konflikti dhe periudhat e paqes dhe sigurisë janë pak më të reduktuara dhe në këto kushte do të thoja që edhe këto konflikte janë të herpasershme dhe patjetër nuk do të jetë fundi në këtë periudhë që ne po flasim. Përmende pak më përpara që ka rënë autoriteti i të gjitha superfuqive botërore për të frenuar këtë luftë, ashtu sikurse edhe organizata e kombeve të bashkuara ditëve të fundit ka shprehur me shqetësim se për shkallëzimi i luftës midis Izraelit dhe Hezbollahut po shkon në një nivel tjetër. Çfarë do të mund të presim akoma? Në fakt, në vitet 1990 të gjithë mendonin që luftës së ftohtë i erdhi fundi dhe kishim rivendosjen e paqes botërore ku demokracitë liberale ishin ato në themel të cilës ishte bashkëpunimi, dialogu e tjerë. Nuk të doja të shkëputesha nga analiza shumë e rëndë për çështjet e sigurisë, por duket sikur jemi në një luftë të ftohtë sezoni i dytë, tashmë nëse do të bëjmë një paralelizëm. Dhe do të guxoja dhe do kisha dëshirë të shkoja pak në vitet 60, 1960-67,
ku kemi kompleksin industrial të madh të armatimit, jo vetëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe nga ish Bashkimi Sovjetik. Kemi krizën e raketave në Kubë dhe duket sikur jemi në një rikthim pas në kohë dhe kemi në të njëjtën mënyrë një ritheksim dhe rivendosje në rëndësinë që ka pikërisht ky kompleksi industrial i armatimit, kur është e qartë dhe duket tashmë që të gjitha vendet po armatosen deri në brez dhe thirrja shumë e madhe tashmë nuk bëhet më për armatosje, po më tepër për standardizim. Pasi edhe në këto konflikte dhe në këto lufta duket sikur ka një shpërndarje asimetrike të fuqisë. Dhe duke e risjell, po prap tani çfarë po shikojmë, po shohim që të gjitha vendet, edhe ato të cilat nuk janë pale konfliktit, po përpiqen të ripozicionohen në alianca apo në organizime të mëdha. Pak ditë më parë pam edhe BRICS, që është edhe organizata Brazil, Rusi, Indi dhe South Africa. Afrika e Jugut, dhe duket sikur kemi një balancim dhe një përpjekje për të ulur rëndësinë e aleancës, ndoshta më të fuqishme politike ushtarake të NATO-s, me një paralelizëm të nga ana e fuqive, le të themi, lindore. Dhe në atë çfarë po qarkullon edhe ndër ekspertët, është krijimi i aksit të autokratëve. Dhe duket sikur kemi një balancim tashmë të demokracive perëndimore me këtë aks të autokratëve. Duke ardhur pastaj edhe në spekulime apo edhe në dëshira për të luajtur atë levën politike nga ana e Turqisë, po aq që është çudi një vend antar i NATO-s të ketë edhe një aspiratë të tillë për të bërë pale e kësaj. Po ndërkohë, a ka shanse dhe a ka mundësi zonja Gjoni që të ketë një shtim të hartës në konflikt në luftë, siç është ajo e lindjes mesme, sepse Erdogan para pak ditësh tha ose para pak javësh më saktë tha që Izraeli nuk mund të kursejë as Turqinë, sepse përveç Palestinës kërkon dhe Anadolin. Në fakt, konflikti tashmë është i hapur dhe kemi konflikt në disa fronte. Unë do të bëja një paralelizëm me lindjen apo krimin e Hamasit në Gaza. Pa tjetër, Izraelit asnjëherë nuk i ka pëlqyer dhe nuk e ka dashur zgjidhjen e dy shteteve, Palestinë dhe Izrael. Dhe në këtë kontekst, Hamasi u pasi një grup revolucionar që do të sillte stabilitetin, demokracinë në Gaza. Gjë që u kthye kundër, nga ku u ndërpren edhe të gjitha financimet dhe paratë që shkonin për modernizimin. E njëjta gjë po ndodhe edhe me grupet e Huthis, për shembull në Jemen. Po aq ndodhe e njëjta gjë edhe me grupet e milicisë në Siri, në Irak. Dhe madje do doja të sillja në vëmendje edhe mbledhjen e fundit të ministerialit të ministrave të mbrojtjes në NATO, ku një vështrim shumë i rëndësishëm në këtë ministerial ishte pikërisht rihodhën syt nga Iraku, ku u vendos edhe një ridimensionimi misionit të NATO-s në Irak dhe një fokus më i madh i NATO-s pikërisht në këtë mision në Irak, duke patur parasysh edhe këto grupet e milicisë që janë jo vetëm brenda Irakut, por edhe në Siri dhe në rajon. Dhe po aq që shikoj të vështirë edhe situatën politiko të brendshme në Jemen, por pse jo edhe një destabilitet shumë i mundshëm apo një konflikt civil që mund të jetë potencial edhe në Jordani. Dihet që perandoria Hashemite është ajo e cila ka çeduar më tepër territor në të mirë të Izraelit, por po aq nga ana tjetër mban edhe refugjatët palestinezë në numër më të lartë. Kështu që kjo për sa i përket aspektit politiko-ushtarak. Megjithatë, kemi edhe një sfidë tjetër po në këtë rajon që është sfida për pikërisht për shfrytëzimin dhe për marrjen e aksesit dhe kontrolleve të rrugëve të tregtisë. Dhe duket që Arabia Saudite po luan një rol shumë të madh dhe nuk duhet lënë pa përmendur, këtu është interesante të shikohet edhe nga indekset e fundit se si dhe roli i dollarit si një nga monedhat shkëmbimit në këtë vend është duke rënë dhe tashmë në Arabin Saudite duket që sa vjen edhe po ulet përdorimi dhe duket qartë që po ndodhe njëta gjë sikurse edhe në Afrikë. Dhe vihet re që këto balancat apo kjo sfida ekonomike që vjen nga Kina është shumë e dukshme dhe mund të gjeneroj konflikte të tjera. Dhe duke qenë se ishim tek provokimi zërimit të konfliktit në rajon, sa rrezikon Turqia dhe a mund të lidhet sulmi i dëshëm terrorist pikërisht me konfliktet e zhvilluar në lindjen e mesme?
Në fakt, Turqia është një nga vëndet që duhet thënë nga në të gjithë historinë moderne, nuk është një vënd që ka shumë miqë në lindje në mesme apo edhe më te. Dhe duke qartë që konflikte që a ka me grupet e milicis nga Siria, sidomos, por edhe nga partia e punës Kurdistane, po ashtë janë, janë një sfidë dhe janë një kërcënim për sigurinë dhe për mbrojtjen e Turqisë. Po e shifja me vëmendje dhe atentatin dhe dua të rikujtoj që pak ditë dhe javë më parë Turqia sa po rinis edhe dialogun, edhe të tryezat e dialogut dhe të paqes me pikërish me forcat kurdistane dhe po bisedohej madje edhe për lirimin e ish liderit të këti grupi politiko ushtarak e fetar do të toja, dhe duket pak e habiqmes nëse do të kenë bërë apo jo kurdët. Dhe duhet thënë që në rajon shpesh kemi parë që të gjitha këto grupe terroriste apo milicit ushtarake, gjithmonë kanë atë krenarin për të rritur moralin edhe të ndjekësve radikal të tyre që ta proklamojnë kur kanë bërë një sulm të tillë. Deri më tash nuk është marrë një pronësim mbi sulmin dhe është pak e vështirë, nuk do doja të shkoja në spekulime që është një përgjigje ndaj dëshirës së Rusisë për të qenë pjesë e BRICS apo për të marrë një thel më të madhe në këtë rajon duke bërë gjithmonë atë policin e mirë dhe të kesh një sy nga perëndimi dhe një këmbë nga lindja, kështu që nuk dua të hyj spekulimeve në këtë moment. E qartë. Po ndërkohë, si e keni parë, dua të bëj një ravizim të gjithçka që ka ndodhur në këtë program teksa herë pas here zonja Gjoni, kemi folur pikërisht për situatën në lindjen e mesme. Kemi intervistuar shqiptar të cilët jetojnë në Izrael dhe që patjetër me aq sa kanë përjetuar atje e përligjin deri diku luftën. Po sa e barabartë është kjo luftë, zonja Gjoni? Në kuptimin, sigurisht që në 7 tetor ishte Hamasi që goditi Izraelin dhe e provokoi, por nëse flasim për raporte viktimash, nëse flasim për gjithë sa po ndodh atje, a flasim për një luftë barabartë? Në fakt, në teorinë e luftës, në teorinë e luftës është pak është e njohur një lufta asimetrike ndërmjet një aktori shtetror dhe një aktori jo shtetror apo grupeve terroriste etj. Dhe duhet thënë që ai sulmi që u iniciua nga grupi terrorist i Hamasit në Gaza ndaj Izraelit, në fakt për shumë teoricien ishte edhe një sulm i provokuar nga Izraeli ndër vite. Duhet thënë që Izraeli në atë strategjinë e tij ka gjithmonë një strategji ofensive, pra gjithmonë topi është në pushën e kundërshtarit dhe asnjëherë nuk pranon dhe nuk rri që t'i vi sulmi. Kështu që ishte pak e habiqme se si u gjeti pa përgatitur. Megjithatë, do të shkoja shumë më tej dhe aspiratat e Izraelit të madh, do toja nga Izraeli si një shtet aparteit, tashmë janë të dukshme dhe ajo që ka ndodhi me akordin e Oslos apo me tërheqjen e Izraelit, angazhimin e tij në Gaza apo në rripin e perëndim në bregun perëndimor dhe në jug të Libanit, tashmë duket që për Izraelin nuk janë më një realitet i pranueshëm dhe e vetmja mënyrë për të luftuar Hamasin apo Hezbollahun është nëpërmjet një spastrimi etnik dhe ajo çka ne po shohim dhe më vjen keq, por ky është opinioni im personal, jemi përballë një genocidi, sado që mund të duam ta mbrojmë dhe të justifikojmë sulmet me kundër sulmet, por jemi përballë një spastrimi etnik dhe një genocidi. Janë shkelur të gjitha vijat e kuqe, vijat blu të ndihmës apo të së drejtës ndërkombëtare dhe të ndihmës humanitare. Është e paprecedent dhe për herë të parë do të thoja do t'i shkoja pak larg genocidit në Ruanda apo Srebrenica, por jemi në po të njëjtat kushte, nuk është respektuar më asnjë e drejtë ndërkombëtare për civilët, për fëmijët, për gratë, kështu që do të thoja që interesi apo motivi shkon për te ati spekulimit primar që ishte marrja e pengjeve apo goditja e Hamasit. Duhet thënë që i gjithë rripi i Gazës, bregu perëndimor dhe i gjithë ai territor aty është një territor që ka jetën jo vetëm mbi tokë, po nën toka është një jetë që vlon dhe konflikti ndodh aty. Dhe po prap një spekulim tjetër që nisi me korridorin e Delfit, po aq u përdor dhe u kish përdor nga Izraeli pikërisht për të vazhduar dhe për të mbajtur këtë luftë në këmbë.
dhe duhet thënë që goditja e këtyre grupeve terroriste si Hamasin dhe Hezbollahut, patjetër që është një e mirë në shërbim të njerëzimit, pasi terrorizmi prodhon frikë, prodhon konflikt, e vrasje etj., por është një luftë e pa justifikueshme dhe e pa balancuar. Që nuk ka respektuar asnjë rregull loje. Në fakt, Antony Blinken, sekretari amerikan i shtetit para pak ditësh në Izrael, i ka kërkuar Izraelit që të paktën të tregojë tolerancë për futjen e ndihmave humanitare në Gaza dhe nga ana tjetër të përdoret vrasja e liderit Sinuar për një lloj stabilizimi dhe një lloj shkëmbimi të pengjeve të marra, por ne thamë që Amerika tashmë është shfaqjetë e zbutur në këtë konflikt. Si e shikoni për shkallëzimin e kësaj lufte? Do të kemi qetësim, do të kemi përkeqësim? Ku do të shkojë konflikti? Kemi dëgjuar këto ditë që në analizat të ndryshme, edhe do ta shikoja pak si naivitet që të arrim kaq larg apo kaq larg konfliktit dhe Amerikës të mendojmë që një administrat Trump apo një administrat Harris, kush nga të dyja do të ndaloj luftën. Më duket një naivitet po aq edhe fakti që vrasja e liderit të Hamasit, apo i generalit Iranit, apo edhe të Hezbollahut, do të sjelli një fund të luftës, apo një përfundim të përkohshëm të saj. Më duket që do të sjellë pikërisht të kundërtën, pasi pra jemi në një situatë topike. Nuk e zbe në gjykimin tim, madje përkundrazi do të thoja që në raste të tilla kur një lider, i cili nuk është vetëm një lider politik dhe ushtarak, por është një lider shpirtëror ku edhe sentimenti i religjionit e amplifikon rëndësinë e tij, moralin e ndjekësve e rrit më tepër dhe e radikalizon më tepër. Pra unë do të thoja që ishte menduar që vrasja e liderve apo dhe vrasja e dikujt tjetër që ishte në përpjekje për të qenë lider i një prej grupeve terroriste, duket se nuk i gjunjëzon, pra e ndez më shumë, thoni ju. Dhe kjo është shqetësuese. Është shumë shqetësuese dhe në historia ka raste dhe duhet të mësojmë dhe të mbajmë mirë këto mësime të nxjera nga historia. E pam çfarë ndodhi me talibanët në një har kohor shumë të shkurtër, flasim që edhe pse ata ishin një nga grupe terroriste të cilat menduam se i mundëm, apo Perëndimi mendoj se i mundi, apo dhe vrasja e Bin Ladenit, po aq më tej, duke qartë që rikthimi talibanve na tregoj të gjithve që këto grupe nuk shuhen, po përkundrazi bëhen më radikale dhe më agresive në të ardhmen. Kështu që do ta shikoja edhe lëvizjet e Izraelit në këtë moment, që po flasim si një fitore afatshkurtër, do të thoja, por që fitoria e një beteje, por jo e luftës. Për ta përmbyllur, dua të cilë në vëmëndje një përfundim të Organizatës së Kombeve të Bashkuara për zhvillim, të cilët luftën mes Izraelit dhe Hamasit e kanë cilësuar se e kanë çuar Palestinën gati 70 vite pas, pra në vitet 50. Ju folët që ka një hamendësim, pa dashur të spekuloni, se po shkohet drejt një pasastrimi etnik, çfarë do të ndodhë me popullsinë e Gaza? Unë personalisht jam një person që besoj në teoritë realiste, dhe këtë liberalizmin e këtyre viteve shikoja gjithmonë me shumë skepticizëm. Dhe pa tjetër jemi në një rikthim të realizmit, në metodologji, në taktik, në strategji të gjitha këtyre fuqive të mdhaja. Në gjykimin tim do të vazhdoj gjatë dhe do të jemi shumë pranë atyre aspiratave për Izraelin e madh, pasi jemi konkretisht, edhe pse askush nuk e fletë dhe nuk e artikulon, por është një situatë faktike, është një realitet faktik që ne po e shohim. Duke qarë që Organizata e Kombeve të Bashkuara nuk e ka fuqin, ka pasur disa incentiva për të rritur rolin e shteteve të tjera dhe për ta bërë më të diversifikuar edhe Këshillin e Sigurimit, por ajo çka do të ndodhë, mendoj që do të jetë një vazhdim i konfliktit patjetër derisa Izraeli të artikulojë në narrativën e vet publike që është shumë i sakt gjithmonë kur i drejtohet si popullit të vet, por edhe aktorëve ndërkombëtar, derisa ata të dalin me deklaratat e tyre që kanë mundur Hamasin. Pra deri në këtë deklaratë të fundit, ky konflikt do të vazhdoj dhe
E thash dhe pak më parë, do të vazhdoj sepse është i mbështetur nga SBA-ja, por në një mënyrë të partikuluar dhe të pashpjeguar pikërisht për rolin që ka dhe lobby izraelit në SBA. Prandaj edhe në fjalën time më parë thash që është naivitet të themi që Harris apo Trump do t'i japi fund kësaj lufte. Dhe parashikime nuk bëjmë dot, siç kurse edhe kur ndodhi zonja Gjoni dhe kur ndodhi lufta në Ukrainë, të gjithë ishin të mendimin se sa do të shkonte, bënin ekspertiza, parashikime që mund të zgjasë një vit dhe ja ku jemi sot në 3 vite. I vetmi parashikim që unë do të bëja është një ridimensionim i balancave dhe i roleve të shteteve në Kombet e Bashkuara të Amerikës të OKB-s, e para dhe e dyta do të kemi një rimodelim dhe një ridimensionim të programeve bërthamore dhe të marrëveshjeve bërthamore. Pasi ajo çka është nën të gjithë të konflikt është pikërisht shpërndarja dhe ajo polica e sigurimit është pikërisht fuqia bërthamore që do të sjellë më pas edhe marrëveshje të shumta nga të gjitha këto fuqit në që luajnë të shahun. Dhe në këtë aleanca që do të shohim të rreshtuar krah njëra tjetrës, përsa u takon fuqive bërthamore. Po nuk duhet të harrojmë edhe rolin që nuk flitet, por që ka dhe AUKUS, që është një nga organizatat le të themi apo një traktat ndërmjet Australisë, Mbretërisë së Bashkuar dhe Amerikës, dhe ajo parashikon që në 2030-ën edhe Australia do të jetë një fuqi bërthamore, kur do të kemi edhe, pra lufta nuk po bëhet më në tokë, det, edhe ajër, apo në hapsir, por një luft që është po aq e egër edhe sfiduese, është edhe lufta që ndodh në det, për të vendosur edhe rrugët e transportit, koridoret edhe rrugët e transportit, për uraniumet edhe për të gjithë arsenalin. Dhe kur flasim pasaj për fuqi bërthamore, aty trëmbemi të gjithë, se nuk dim se çfar ndodh. Zonja Gjoni, faleminderit shumë për të gjithë ekspertizën dhe për gjithë analizën që sollët në studio. E vlerësojmë shumë. Vërtet shumë kënaqësi. Faleminderit. Do të shkojmë në reklama shumë shkurt dhe kemi dy tema të tjera për diskutuar pastaj. Ati të qëndroni me ne.